Ikën bas dënimit. Pa. Para dëmini nuk ikin sepse e fiton gjykin, që thot unë nuk është vullnet i im që s'kam bajtur, po s'm ka lejuar ligji. Pa. Ka marrë fonda. Është njësoj. Ça ndryshimi ka ku ka thënë unë jam në spital, jam i smur, nuk ta heqin mandatin dot nga sëmundja. E kuptoj. Dhe qoftë ti ke justifikim, nuk e heqin dot mandatin, është kot. Tani vim këtu. Por ama po vajti në gjykat, dhe do shkoj në gjykat, dhe dënohet një ose dy vjet, dënimi e heq nga politika. E heq drejtën ja heq mandatin. Dhe nëse kjo ndodh, pse fundoset Edi Rama? Pse ikën dhe Edi Rama gjithë? Po sepse Rama fiton gjithmonë se është Saliu në të djathën. Dhe Saliu nuk ka vota që të mundi Ramën. Dakord jemi? Dhe Saliu dhe ata atje kanë mua më erdhi nga njerëzit më të afërt të Ramës kur doli ajo. Sa ajo e krijoi pështjellimin shumë. Reforma në drejtësi. I vajtjaj, njeri u më jafti Ramës e tha, ne nuk mund të mbajmë dot më Saliun. Sepse doli reforma në drejtësi. Rama nuk foli. Por nuk bën Rama në një gabim moral, më i zonjë, është brenda politikës. Është ky i paaft, që s'kupton që ata e mbajnë, nuk është se po e ashtu, po duan të tjetë ky kryetari i PD-s, që ata të fitojnë gjithmonë. Pse? Se ky s'ka vota. Do të thuash ti, ku e din ata? Lejnjerë që janë bërë 3 zgjedhje, 4 zgjedhje me të, për ta din se kanë sondajet. Nuk ka zonë vota Saliu. Po nëse është këshu atër, Saliun, zotin Gjela. Me Saliun, për doja nuk e kalon 18%. Nuk e kalon 18%. Ja, e bashkuar. E kuptoj. Po tjetë Saliu nuk e kalon. Nëse është këshu si shtoni ju atër, zotin Basha e pas ka të mbur beteja, nuk është bëga do të këtë lë realiteti. Po a i varet se sa i aftë është politikisë, po të ketë verë, po të ketë fjalime, po të ketë speech, fjalim, dhe ditë të luaj, mund të amare një të pëndën, se Saliu ju thash, është në pranga. Ju rutem. Këtë mund të zgjidhin ata. Por janë ata hupja, shupja, dupja që mbrojnë pranat në PD. Dhe ata nuk duan të bashkohen me Bashkën. Po janë krerë ata nuk e bashkohen me Bashkën, ata kanë fluksin e tyre. Nuk e kuptojnë as ata, as Saliu, që vetë një shpresë e tyre është që të formohet PD-ja të marrë pushtetin. Nuk është që të dalin ata me në të thritë popullin, në thritë i popullin, bërë gjë me popullin. Ata thonë që doli e gjithë Tirana? Në protest dhe ishte tregues për pak kënaqësinë që kanë shqiptarët në përgjithësi, se kur del Tirana në protest, than atëherë. Po ti ku ishe? Ishe në Amerikë Latine? Jo, unë isha këtu në transmetim direkt, jo, po them çfarë than ata. Atje si ishte një mënyrë asnjë. Në Amerikë Latine nuk kam shkuar. Po të lutem, re, mande këtu ishe, ku kishte atje njerëz? Do të talësh me mua dhe unë isha atje. Jo, unë po them çfarë than ata. Unë isha te kullat binjake e pash, aty ishte 1500-2000. Po isha atje, s'kishte një varë, edhe ti ishin të shpërndarë kështu. Nuk i vajti njeri ai, prandaj nuk e bëri më. E kuptoj. Të bëri më, ai dështoi atje dhe e di që nuk ka përkraje, ne po flasim, ne po flasim për të vërtetën, jo që të unë nuk harroj të bëj propagandë. Unë po flas për të vërtetën, nuk ka zgjedhje, unë me të djathtën jam. Nuk mund të ketë zgjedhje që të fitojë djatha, në qoftë se atë drejton Berisha. Pse? Se nuk ka vota të fash të 18% që është. E kuptoj. Po nëse ndryshohet leadershipi, nëse e drejton Bardhi, për shembull, po them. I cili marrëdhëniet me ndërkombëtarët i ka të mirë, ai pa përlyer është emër, ëh? Duhet do ket, duhet ket, duhet të ket, a ka ndonjë marrëveshje Basha Bardhi? Marrëveshje jo, nuk ka. Po, me sa di unë të paktën publike. Po ska, ato janë bashkimet. Po them, nëse do ta drejtonte një emër si Bardhi ose një emër tjetër, ku diun ta bëj. Po zonja, nuk e drejton, nuk e drejtojnë emrat që vendosim ne ose që vendosin ata, e vendos një kongres. Si duhet bashkohen? Nuk mund të bashkohen pa forcën e një kongresi. Të dy krahat e Partisë Demokratike që janë ndarë duhet bëjnë një kongres për Bashkën, që të nxjerrin leadershipin e përbashkët. Kongresi duhet të jetë i likshëm, dhe i drejt në vota dhe të shikojmë kush do të dalë kryetari. Ai kryetar që del nga ky kongres merr zgjedhjet. Është udhës të ndodh kjo që thoni ju? Mos duhet të ndodh vërtet kjo që të ecet përpara dhe e djathta të bashkohet vërtet pra tikin të gjithë emrat që kanë drejtuar Partinë Demokratike deri tani, të bëhen sa zgjedhje të tjera, të zgjidhet një tjetër leadership, një tjetër drejtues dhe të shkohet në zgjedhje. Janë dy parti, me qarta është kjo që them unë, janë dy parti demokratike, janë dy degë. Duhet të bashkohen në një kongres. Dhe Saliu nuk duhet të shkojë në kongres se është non grata dhe është përjashtuar nga Partia Demokratike.
e ka rithemelimi. Por rithemelimi vetëm i fiton do zgjedhjet? Jo. Çfarë krijon rithemeli, do të krijonte rithemelimi? Një mas të madhe kompakte popullore që të shpëton të Saliu. Nuk e bëri dot. Atëherë ç duhet të bëjnë? E vetmja rrugë e tyre është rruga politike normale e krijimit të Partisë Demokratike të plot që të dalë në 25-ën të fillojë të fitojë zgjedhjet. Në qoftë se ata e bëjnë kongresin brenda këtyre 2 muajve, dhe hynë me leadershipin e kongresit, nuk ka rëndësi se ku zgjedh kongresi. Mjafton të jetë kongres. E kuptoj. Në qoftë se hynë me leadershipin e kongresit, në zgjedhje e mundin ramën. Do ta pranonte Basha këtë për shkakun në gjykimin tuaj? Nuk e di. Unë sot me Bashën isha, por nuk e pyeta. Po ai si e shikon të ardhmen e bashkimit? Ai shikon të mundshme apo? Ai është optimist, por nuk shprehet. Unë nuk pata takim tetater, nuk pata. Nuk pata takim. Nuk isha në krah, po e pash që ishte optimist. Nuk kishim. E bëre një bashkim sot, do të kuptojmë se nuk ishte bashkim i vogël që bëre sot. Ishte e rëndësishëm gjykimin tuaj apo jo? Po to ishin gjithë partitë atje, tha. Ku vin ata? Basha i solli.